Mirëmbrëma, nderuar teleshikues, ju flas nga studio emisionit Opinion çdo tënd martë mërkur në orën 22 dhe të në orën 21. Rreth 10 ditë më parë, gjatë emisionit Opinion, në një momentin e merreshëm me një kronik që ABC News kishte bërë, e fokusuar tek një ngjarje që ndodhur në Vlorë, Befas, një tjetër video, i cili ishte publikuar në gusht, por nuk ishte qenë aq shumë në vëmendje të opinionit publik, troqi vëmendjen. Bëhet fjalë për një 24 vjeçar, Elvis Troqja, i cili kishte dalë nga shtëpia e tij mbasi kishte qëndruar, mbasi ishte kthyer nga një udhtim, ai kishte dalë pinte një kafe me miq, ishte ulur në një bar në qendër të Vlorës, më pas dikush e kishte thirrur, hipi një makinë nga e cila nuk u kthye më kurrë. Lutemi, ke imazhet e videos mas shpinës time, është kjo video të cilën ne kemi diskutuar me gazetarin Artan Hoxha gjatë emisionit të disa ditëve më parë. Bëhet fjalë pra për largimin, për mënyrën, ky është një person që po e vëzhgonte Elvis Troqen, ai ka hipur në një makinë që vinte mbrapa, pra ka hipur në mënyrë po e quaj jo të dhunshme, pra ka hipur vetë që tregon që ka pasur një mirë kuptim. Midis tij ta shohim videon e plot dhe në momentin që është larguar nuk është kthyer më kurrë. Familjarët e tij kanë bërë një apel të policisë, ata mendojnë që deri më sot nuk mund të kenë asnjë përgjigje, pra nuk kanë pasur asnjë përgjigje dhe duke sikur e kanë humbur besimin tek forcat e rendit, siç thon ato. Por duke parë këtë çështje, Befas u zbulua që nuk është rasti i parë, edhe pse në media ka qenë aty këtu sporadike, për arsye se fokusi kryesor ka qenë te zhvillimet politike. Befas që prej vitit 2015 zbulohet që në Vlorë mungojnë rreth 80 persona, vetëm në qytetin e Vlorës. Lista numër 4, lutem, ne jemi munduar të identifikojmë disa prej tyre sfundmi. Media i ka vendosur projektorët të ajo që po ndodh në Vlorë, pra siç po e shihni, kjo është lista e personave të nxjerrët së fundmi nga denoncimet polici. Hec sipër, nuk po i lexoj si emra se nuk ka rëndësi. Bëhet fjalë për persona të cilët janë zhdukur pa lënë gjurmë, asnjërit prej tyre nuk i është gjetur trupi, vetëm dikujt që ka nxjerrë deti në breg, një numër shumë i madh, disa prej tyre janë marrë dhunshëm, disa tjerë janë larguar në kushte relativisht të çuditshme. Pra ka ardhur, i ka marrë një makinë, e njëjta gjë ka ndodhur me një 34 vjeçar nga Vlora, i cili sapo ishte kthyer nga Belgjika. Pra kjo listë që po shihni mbas shpinës time bëhet fjalë për një numër shumë të madh personash, të cilët janë zhdukur në qytetin e Vlorës pa lënë gjurmë. Në fakt nuk është vetëm Vlora, edhe Shkodra ka pasur probleme me zhdukjen e personave, por ajo që do të shihni në vijim dhe që është shumë interesante është fakti që pjesa më e madhe kanë humbur besimin. Çfarë ka ndodhur duke investiguar këtë çështje? Befas, diku në fillim të gushtit të vitit 2018, një person i cili Albano Zhafera ishte personi i zhdukur. Në qershor mbasi ishte kthyer nga Belgjika, mendohet që është rrëmbyer dhe është ekzekutuar duke u goditur me çekiç mbas koke, siç thot njëri prej dëshmitarëve. Befas në një gusht, një person i cili ka marrë pjesë në rrëmbimin e Xhaferait, ka parë që ndihet i kërcënuar. Personat e tjerë që kanë bashkëpunuar me të e kanë kërcënuar, janë parë duke u vërtitur rreth shtëpisë së tij, ai është mbyllur në shtëpi dhe që nga ky moment ka shkuar në polici dhe ka kallëzuar në farë mënyrë, nuk e dia ka marrë statusin zyrtarisht, po e quaj si një i penduar dhe i ka treguar policisë për të paktën 1 ose 2 raste të tjera. Policia ka mundur të gjejë makinën e krimit, ka gjetur njollat e gjakut dhe mënyrën, por deri tani nuk ka akoma të arrestuar. Në fakt, është një fenomen i pabesueshëm. Mbi 80 të zhdukur të paktën thuhet, edhe pse numri mund mos jetë i verifikuar saktë, se disa mund të jenë realisht të mbytur në det, siç pretendon policia. Gjithsesi, numri i personave të zhdukur në një qytet, në një hark prej më pak se sa 3 vitesh është i frikshëm. Bëhet fjalë për një fenomen shumë i njohur në Italinë e Jugut, sidomos në vitet e lulëzimit të mafias, kur persona të cilët kishin dieni për krime, kishin mbyllur pazaret siç duhej, kishin qenë dëshmitar të rastësishëm në vendin e gabuar, siç mund të quhet, zhdukeshin pa lënë gjurmë. Një fenomen që po ndodh thash në qytetin e Vlorës është shumë i çuditshëm. Ne do merremi me 4 ftuar në studio me disa materiale filmike dhe me një sër informacionesh të reja. Çfarë po ndodh në Vlorë? Shkaqet, momentet kryesore të zhdukjes dhe njëkohësisht çfarë ka ndodhur me denoncimet e fundit, kur thash ka një të penduar i cili ka arritur të rrëfej se çfarë ka ndodhur me pjesën më të madhe tyre. Do jemi në pjesën e parë dhe në pjesën e dytë në këtë çështje, në pjesën e tretë do diskutojmë edhe një herë aprovimin e sotëm buxhetit, edhe pse s'ka marrë vëmendjen e dur në mungesë të opozitës dhe denoncimin e opozitës, por gjithsesi buxheti i këtij viti do të jetë në pjesën e tretë të emisionit. Përpara se të nisim prezantimin e ftuarve, le të ndjekim materialin numër 1. Çfarë po ndodh me të zhdukurit në Vlorë? Njishi. Pamjet e rrëmbimit të shtetasit Elvis Troqe në mes të Vlorës disa muaj më parë i sollën edhe një herë në vëmendje situatën e rënduar të kriminalitetit në këtë qytet, por edhe të një fenomeni të frikshëm, siç është zhdukja pa nam e nishan e 10 personave.
Në një deklarat për shtyp të disa ditëve më parë, Partia Demokratike foli për 80 persona të zhdukur, ndërsa një dokumentar televiziv i plotësuar me dëshmi reale të afërmëve të zhdukurve flet për një numër të pacaktuar njerëzish, zhdukja e të cilëve lidhet me trafikimin e lëndëve narkotike. Vetë policia dhe prokuroria e Vlorës kanë mohuar shifrat e publikuara nga media dhe Partia Demokratike. Këto dy institucione thonë se numri i personave që ata i quajnë jo të zhdukur, por të larguar nga banesa në 3 vitet e fundit, është 23, me një shtim të ndjeshëm në vitin 2018. Sipas këtyre dy organeve, vetëm për 4 nga rastet është konstatuar vepër penale, ndërsa për rastet e tjera, dosja hetimore është mbyllur. Të larguar nga banesa i quan policia, e larguar si janë kthyer më kurrë, shumica e tyre kanë lënë familjar të cilët po ashtu jetojnë nën ankthin që një lloj akmarrje mund të shkojë edhe tek to përveç kushteve shumë të vështira ekonomike në të cilat gjenden. Bëhet fjalë pra për kategori të ndryshme siç ta shohim, si ata që janë përzierë në ato që quhen punë të jashtëligjshme dhe kanë marrë, pra janë larje sapesh midis tyre deri tek ata që kanë qenë thjesht dëshmitar ose që kanë pasur informacione që nuk duhet t'i kishin, por që nuk kanë lidhje drejt për drejt me të. Thash, numri që jepet thuhet rreth 8-10, do shohim se sa i saktë është ai. Unë kam 4 ftuar në studio dhe një numër, thash, materiale filmike duke nisur me Artan Hoxhën, mirëmbrëma, mirë se keni ardhur. Bravo. Mentor Kikia, mirëmbrëma, mirë se keni ardhur. Elton Qyno nga Shqiptarja.com, i cili ka bërë një investigim të plot dhe me detajet kësaj ngjarje, mirëmbrëma, mirë se keni ardhur. Erzem Breçani, ish drejtuesi i lartë i policisë, mirëmbrëma, mirë se keni ardhur. Mirë se keni ardhur. Të dal nga shtëpia i quante policia. Ne i kërkuam fakt dhe policisë ishte pranishme sot, por për arsye të sekretit hetimor nuk deri në momentin e fundit mendonte që do merrte pjesë, por për arsye të sekretit hetimor pastaj e ka shmangur pjesëmarrjen në studio. Janë të larguar nga shtëpia. Kështu quhen në gjuhën e policisë? Në terminologjinë e policisë quhen të larguar nga banesa. Dhe ne po të janë kthyer më kurrë në banesë. Po janë kthyer kurrë më në banesë, duhet policia e shtetit i trajton dhe duhet i trajtojë në mënyrë jo në mënyrë të barabartë të gjithë të larguar nga banesa. Kemë të larguar nga banesa me specifik të veçantë, të spur mendor, të mitur, të larguar nga banesa me dëshirë dhe të larguar nga banesa kur ka informacione që janë marrë me aktivitet kriminal dhe nuk janë kthyer më kurrë. Në fakt, ne kemi një video, nuk e di a keni parë, Artan Hoxha e shpjegoj pak më gjatë dhe sot vetëm pjesën përmbledhëse, një video e cila e stregon me sy çfarë ka ndodhur me Elvis Troqen, i cili është rëmbyer në gusht të këtij viti apo jo? Hoxha. Në 17 korrikt. 17 korrikt. Më nxirr pak material numër 2, lutem. Elvis Troqe, 24 vjeç, u rrëmbye në mes të Vlorës pas ditën e datës 17 korrik të këtij viti dhe që nga jo dita asgjë nuk dihet për fatin e tij. Si të shikohet edhe në këtë video të siguruar nga gazetari Artan Hoxha, 2 automjete, një i rrëmbyesit dhe tjetri një bashkëpunëtori, mbajnë në vëzhgim përgjatë gjithë kohës të riun, i cili në ato momente ndodhej i ulur në një bar kafe. Një informator njofton rrëmbyesit për vendodhjen e Troqes dhe më pas aty mbërrin një tjetër makinë tip Mercedes-Benz ngjyrë gri. Në këtë moment Elvis Troqe del nga lokali dhe përshëndetet fillimisht me drejtuesin e automjetit dhe më pas hipën me vetëdije në anën e pasagjerit. Që nga kjo ditë në vazhdim ai nuk është parë më dhe është denoncuar në polici si i zhdukur nga të afërmit. Troqe, i cili ishte ulur në lokal bashkë me një shok, nuk mundi të marrë as celularin e tij që e la në tavolinë. Vetëm një muaj më parë në rrethanat paqarta ishte zhdukur edhe shoku i tij Albano Xhaferaj, me të cilin kishte mbërritur pak kohë më parë nga Belgjika. Ajo që dihet deri tani është se mjeti Mercedes-Benz është identifikuar, po ashtu edhe disa nga autorët e rrëmbimit, por policia nuk ka vënë ende përpara përgjegjësisë ligjore autorët e këtij rrëmbimi. Të lutem, a e pak video, Hoxha, do ma shpjegosh dhe njerë përmbledh thas për ata që nuk e kanë parë ditën e njëjtë? Videon të lutem. Atëherë, ky është rasti më i dokumentuar i zhdukjes një personi. I zhdukjeve të fundit në Vlorë. 24 vjeç. Po, çfarë backgroundi ka? Është i dokumentuar, ka qenë i arrestuar në vitin 2015 për trafik kanabisi bashkë me 2 shtetas italian nga Vlora në drejtim të Italisë. Është arrestuar në Vlorë apo në Itali? Në Itali, është kapur me një sasi prej më shumë se gjysmë toni. Po? Ka qëndruar në Burg atje për më shumë se 1 vit. Është kthyer nga Italia mbasi ka vojtur dënimin. Mbasi e ka mbyllur dënimin në Itali, po? Nuk ka folur, se kjo është e rëndësishme. Nuk ka folur. Nuk ka folur. Çdo më thënë kjo në gjuhën e në gjuhën, domethënë nuk ka treguar se kush
ishte mbas ngarkesës, shlidhje kishte ai ka thënë që jam thjesht klandestin, ka ardhur për kalim të paligjshëm kufiri me 2 shtetasit italian. Ai në janarin e vitit 2018, pra të këtij viti, është larguar në drejtim të Belgjikës, në Anvers, është një nga 2 portet kryesore ku zbarkon kokaina e Amerikës Latine. Pra mbasi u kthye nga burgu në Itali, u drejtua drejt Belgjikës. Ka shkuar në Anvers. Në Anvers, në të njëjtin qytet ka qenë dhe Albano Gjaferi, i zhdukur në datën 18 qershor. Albano Gjaferi i zhdukur në 18 qershor, në datën 5 korrik është kthyer nga Anversa Elvis Troqe, dhe 12 ditë më mbrapa, kjo që është dokumentuar në pamje, në 17 korrik, ai është zhdukur. Gjëja që të më përshtypje se mekanizmi në të dyja ngjarjet është i njëjtë, është fakti që kemi të bëjmë me një person i cili e mban në vëzhgim, ky është automjeti, mban në vëzhgim lokalin i cili ndodhet mbas të Range Roverit këtu. Lokali ku është i ulur viktima i këtij rasti, Elvis Troqe. Personi vjen disa herë rrotull, ulet prapë futet në automjet. Ai mban në kontroll të gjitha lëvizjet e Elvis Troqes. Elvis Troqe është me një shokun e tij, ku është lokali me çadra të verdha, ata janë tulur jashtë lokalit. Janë tulur për jashtë, janë tulur këtu, ndërkohë makina që këtu i sheh kafe. Makina dhe personi që lëviz kontrollon lëvizjet e tyre. Ai ishte ulur me një shokun e vet, për jashtë në verandë, gjysmë ore më vonë do bënte datëlindjen e nënës vet dhe po ashtu do shpallte fejesën. Kishin prenotuar lokalin. Do bënte datëlindjen e tjemës dhe do shpallte edhe fejesën. Është shuar nga lokali, ka lënë kafen sa ka porositur, nuk e ka pirë fare, ka lënë një paket cigare dhe celularin, do thotë që ka dalë për një takim kontakt. Ka lënë dhe celularin? Dhe celularin. Pra ka menduar një punë 1 minutë, 2 minuta. Shokut ngushtë feminist i ka thënë do dalë të takoj dikë dhe do kthehem shpejt. Ka dalë me një herë në momentin që këtu kanë ardhur, po të shikoni me kujdes 2 makina, shikoni këtë benzin këtu, kemi edhe një makinë tjetër me ngjyrë të zezë, që është mrapa, plus makinës tjetër që është e vëzhgimit. Ky është Elvis Troqe. Ky është Elvis Troqe, del lirisht, kontakton me personi që është në krahun e shoferit, shikojeni, del në krahu tjetër, hipën në automjeti, shikojeni me vëmendje, lëviz, ky është fare kollaj identifikueshëm, targa e mjetit, pronari i mjetit, siç e shikoni, është një mjet tjetër që e shoqëron, pak metra më vonë. Pra janë të 2 makina që ecin. 2 makina, janë eskort. Si eskorta e presidentit. Po, është dhe një makinë tjetër, ajo që ka qenë aty në vendin e ngjarjes. 3 makina që shkojnë. 3 makina, të cilat janë të dokumentuara deri në afërsitë të zonës ujit ftohtë, pranë kompleksit Oslo, ku janë futur në një garazh dhe aty ato kanë humbur. Pra, policia ka arritur të ndjek video më video, me thënë kamera më kamera, deri në një pikë të caktuar. Dhe pastaj zhduket. Të 2 persona, edhe Albano Gjaferi, i cili ka ardhur nga Anversa e Belgjikës. Dhe Elton Qyria nuk është shfaqur më kur. Dhe Elvis Troqe i ardhur po nga Anversa, të 2 janë zhdukur. E veçantë është fakti që nga hetimet ka rezultuar se këta 2 persona deri tani dyshohet se kanë ardhur nga Anversa për të mbledhur informacion në lidhje me shtetasin Edison Harizaj, i cili do të ekzekutohej para 2 javësh në dalje të qytetit Durrësit. Pra personi që u vran në Durrës mendohet që këta po mbledhin dhëna për të? Personi që është vrarë në Durrës është njeriu që ka organizuar, dyshohet se njeriu që ka organizuar rrëmbimet dhe zhdukjet e këtyre 2 personave. Ma gjeni pak kronikën e vrasjes kur ndodhi në Durrës para 2 javësh. 7 nëntor. Ma gjeni pak kronikën 7 nëntor të vrasjes. Dhe zhdukja e Edison Harizajt, pra vrasja e Edison Harizajt, është pjesë e asaj që këta kishin ardhur nga Belgjika. Dyshohet që një person ka ardhur sërish nga Belgjika para vrasjes dhe mas vrasjes larguar në drejtim Belgjikës. Kemi një vrasje në shtator, në 15 shtator, më sa e kujtoj, ose 14 shtator, të vitit 2004, në Vlorë është vrarë një person shumë i rëndësishëm për atë që quhej bota e krimit në atë kohë, i njohur me novën Dit Çami ose Dritan Veseli, të cilit ishin vrarë 3 vëllezër para, vllai i 4. I 4-ti që vritet në një familje? Dhe në aty shplagosur një person i njohur me novën Ilia Buzdari, i cili vazhdon të jetë sot e kësaj dite në Belgjik, dhe ngjarjet e mësipërme janë vijim të grupeve të vjetra në Vlorë. Po vrasja, zhdukja e Gjaferajt, ngjason me këtë dhe ai ka dalë nga shtëpia? Të 2 personat kanë qenë në Anvers, unë kam marrë intervistë. Jo, ka dalë nga shtëpia dhe ai ka qenë i ulur në kafe? Është thirrur dhe ai nga banesa, ka dalë me një person të njohur. Dyshimet janë që ka shkuar deri në të njëjtën zonë ku është zhdukur edhe Elvis Troqe, pra në afërsi të ujit ftohtë, dhe nga ty nuk ka më asnjë informacion shtesë në lidhje me
këta dy persona. Gjëja që i lidh këta dy persona cila është fakti që kanë qenë në Belgjik në të njëjtin Se vend. duhet menduar që këta persona janë eliminuar dhe të mos mendohet që mund të jenë larguar vetë? Sepse të dy personat kanë humbur, thashë edhe një herë, në të njëjtën zonë të Vlorës, familjarët e tyre kanë bërë të gjithë kërkimet e mundshme, policia e shtetit dhe prokuroria janë përpjekur që për shembull në rastin e Albano Xhaferit denoncimi ka qenë pak më vonë, kurse në rastin e Elvis Troqes gjysmëore më vonë babai i tij është paraqitur në polici, Gjysmëore më vonë, menjëherë ka bërë denoncim, ka kërkuar që policia të lëvizë, është identifikuar automjeti që ne kemi, se tash pak më parë, personi i cili verifikon lëvizjet, automjeti i cili e merr Elvis Troqen, personi i cili është në automjet, personi që e merr Elvis Troqen është shumë veçantë, është një person që praktikisht duhet të na rreth shtëpia. Është në rreth shtëpia? Në momentin e ngjarjes, në momentin e ngjarjes duhet të ishte në rreth shtëpia. Duhet të ishte në rreth shtëpia. Personi i dyshuar dhe bën të xhiron për Vlorë. Tani, se çfarë bënin ata, David Copperfield që është magjistar. Sipas të dhënave të shtypit bëj fjalë për rreth 80 të zhdukur në Vlorë. Sa është numri? Shifra Fevzi ne kemi denoncuar që nga fillimi i vitit, pak në informacionin që kam unë, në 2 vitet e fundit, dhe unë e kam përmendur këto dhe me emra, janë 16 persona, në 3 vite, thot policia prokuroria 23, unë jam përpjekur që thash çdo numër t'i vë emrin mbrapa, pra, që t'jemi të saktë. Pra ju keni identifikuar 16 zhdukje në 2 vjet. Në dokumentarin që ju referuat, i cili në fakt ishte përmbledhur gjitha ngjarjet e fundit dhe ishte me të vërtet një punë shumë e mirë, edhe nga ana gazetareske, e i vetmi problem që çedonte aty ishte fakti që aty përmendi shifra 80, por në dokumentar përmendeshin vetëm 9 emra. Prandaj thash ju referova shtypje dhe duke ditur pak a shumë. Gjëja që duhet keni parasysh, nëse në Vlorë. Një pyetje, janë zinxhir të njëjtës histori apo janë ngjarje të ndryshme? Atëherë janë disa ngjarje. Janë disa ngjarje. Ti kujton 2016-ën që këtu te emisioni Neot kemi denoncuar, ta kam thënë që Vlora dhe Shkodra. Jo, këtë që po mbjellim do ta korrim vonë dhe tani jemi duke korrur pasoja. Për kanabisin. Ja sa që ka ndodhur, por 80 është dukur në Vlorë i bie që atje mos ke ngelur s'ka fis në qarkullim. Prandaj po them që shifra është pak e fryr, nuk i përshtatet asaj që ka ndodhur në terren. Megjithatë për mua, edhe një person i vetëm, qoftë dhe ky që ne kemi dokumentuar më pamje, i zhdukur në këtë formë dhe i pa gjetur, edhe sot e kësaj dite, kur baba i vet, familja vet thot dua qoftë dhe një eshtër të vetme ku të kem ku ta qaj, sepse i ka humbur shpresat që mund të rikthehet ai gjallë. Pra edhe një i vetëm është një situatë për të ngritur alarmin për mos pjesë të tjera. Por ajo që duhet të theksoj është ngjarjet e fundit, të cilat ndërkohë kemi një person të penduar që mendohet që ka dhënë të dhëna të sakta, do të themi mbrapa te kjo. Ngjarja e Vlorës, ngjarjet e Vlorës të lidhura me atentatin në Durrës, një person i shumë të rëndësishëm që është Edison Harizaj, një emër shumë i rëndësishëm për botën e krimit në Vlorë, po më thënë që emri më i rëndësishëm i viteve të fundit, lidhja e këtyre ngjarjeve, pra e rrëmbimeve të personave me vrasjen e Edison Harizajt, dëshmojnë fare qartë se çfarë po ndodh në Vlorë, ndërkohë disa zhdukje personash, që të cilat ju jemi referuar edhe më përpara, kanë të bëjnë në fakt me trafikant përfshirë dhe marrje me tushen, që kemi denoncuar këtu, në 16 qershor të vitit 2017, kanë të bëjnë kryesisht me trafikun e lëndëve narkotike në drejtim të Italisë, pra të kanabis. Nga Vlora drejt Italisë. Ndërkohë, grupet të cilët janë përplasur këtë që sa po themi ne, kanë të bëjnë kryesisht me trafikun e drogave të forta, kryesisht të kokainës, në vendet e ulta, kryesisht në Hollandë dhe Belgjikë. Pra është kryesisht larje sapesh po thua midis tyre? Fevzi, po ndodh ndryshime në botën e ndeshjet të krimit. Pra, në këto momente, kemi një ndryshim, një hierarkin, se kush do kontrolloj territoret dhe kush do kontrolloj linjat e trafikut. Vlora është një nyje shumë e rëndësishme. Vlora është një nyje shumë e rëndësishme. Vlora në fakt është dhe qyteti që kupola e policisë së cilit të vitit 2016 është e gjitha në kërkim. Jo e gjitha në kërkim. Po tre nga drejtuesit kryesor. Mos shkote 2016, se është larg, hajde te 2018. Po them, sot në Vlorë, gjithë ata që mund të quhen oficer drejtues në Vlorë, nëse do të pyesin qytetarët e Vlorës, do të thonë fare mirë ku i kanë parë. Fakti që ndodhin gjithë këto ngjarje dhe nuk ka reagim dhe pritet që të vinë oficerët nga Tirana të merren me këto ngjarje, të cilat janë, ajo është e dukshme qartësisht. Ti e shikon makinën, shikon policia s'është marrë me makinën me tani për fat keq në lidhje me këto ngjarje nuk kemi zbardhje të hetimeve. Ne deri në këto momente kemi 2 persona të arrestuar. Njëri është i automjetit të parë, pra që ka marrë Albano Xhaferaj, edhe në rastin konkret kemi ndalimin e këtij personit që e merr Elvis Troqen. Fillimisht është thënë se ai ka thyer masën e sigurisë, pra arrestin shtëpiak.
Ai është një person që ka qenë viktime i atentati me eksploziv. I është vënë një minë nga më të fuqishme që është vendosur në Vlorë. Fati ka bërë që ai të shpëtoi, ka humbur këmbët. Pra ai është vërtet në rreth shtëpie, por është i gjymtuar aty. Pra personi i cili si ka dalë me mashinë? shohet në vend të ngjarjes. Po ka mjetet të cilat janë të përshtatura për persona të tillë. Pra kemi një zinxhir ngjarjes së botës krimit në Vlorë, të cilat dëshmojnë që autoriteti i shtetit ka qenë i pafuqishëm për të ndërprerë të gjithë të zinxhir zhvillimesh në qytetin e Vlorës, për të zbardhur çfarë ka ndodhur dhe për më tepër për të ndërhyrë, për të bërë të mundur që të gjitha personat të zhdukur, thash, aty nuk është David Copperfield që magjistari i famshëm që zhduk. Nuk gjenden as eshtra, as deri tani asnjë person. Në djenim time, policia për sektori për krimet e rënda, kryesisht ka shkuar në Tiranë atje, kam dyshime edhe për një vask e cila është gjetur me përmbajtje të acidit, po kjo është një gjë që ne do ta shohim më vonë, është identike me ato që gjendeshin në zonën e Corleones në Itali, ku zhdukeshin kufomat. Gjithsesi, jo, edhe stili është tipik i mafjes siciliane të jugut, po? Bashkëpunimi kryesor, dhe nëse i referohemi ta zëm grupit Habilaj, ju kapën në Sicili ato, dhe hujetoshin nga prokuria antimafje e Kataniës. Pra, lidhja është e njëjtë, struktura është e njëjtë. Pse mos kenë kopjuar të njëjtat metodë, pra nuk është e vështirë që ta kopjojnë. Gjithë problemi është që si është e mundur që ngjarjet të ndodhin kaq haptazi në mes qytetit me kaq shumë dëshmitar dhe reagimi i agjensive të zbatimit të ligjit kaq i dobët. Vetëm një sekondë, Qyno, ju keni ndjekur me detaje çështjen. Sa është numri paka shumë? Keni identifikuar një numër? Paka shumë është tek 9 persona, që po flasëm për persona që janë të zhdukur dhe që kanë prapavi trafikun e drogës edhe aktivitetin kriminal të tyre. Nuk po flasëm personat të mbytur, nuk po flasëm dhe personat që janë larguar vetë nga shtëpia. Pasi në dokumentaren që ju e cituat, flitej për 80 persona, po 80 persona janë referime, raste të referuara nga anë e policisë. Që familja është ankuar që nuk janë kthyer më. Po 9 veta mendohet që janë të mbytur, po 9 veta janë persona që janë të lidhur dhe që jetohet për aktivitete kriminale dhe të rrëmbyer. Më konkretisht, Albano Xhaferi, 1, Ervis Troqe, 2, Mario Metushi, 3, Leonard Mehmeti, 4, Leonard Senkaj, 5, Taulant Qernishti, 6, Ardian Jaho, 7. Këta janë 2. Plus pasaj, janë dhe 2 personat të Shkodrës. Si janë, po ato i kemi mbrapa, i kam dhe ato. Si janë rrëmbyer? I vetmi 2 rastet që vazhdojnë të jetohen për rrëmbim personi, janë tek prokuria e krimit të rënda. Dhe është më konkretisht Leonard Mehmeti dhe Ardian Jaho, që po vazhdojnë të jetohen te krimet e rënda. Ndërsa rastet e tjera jetohen në prokurinë e Vlorës. Konkretisht, se si janë rrëmbyer ata e tha tani dhe fanë dhe panë e filmije. Ky është një nga rastet. Ky është tipik i ngjashëm me rastin edhe të rrëmbimit të Albano Xhaferit. Albano Xhaferi është thirrur nga shoku i tij, ishte në shtëpi, më konkretisht është thirrur nga një Ardit Kola. Ardit Kola dhe më pas ka thënë heja se do konsumojmë kafe. Do të thënë një dalje rutinë nga shtëpia dhe një dalje zakonshme që kthehet në një dalje përfundimtare nga banesa. Nga dëshmia e një penduari i cili është rrëfyer në policinë e Fierit, ai ka rrëfyer se ky person është thirrur nga Kola, nga Çaushaj, edhe nga një person tjetër që kanë qenë shok. Kanë qenë shok me njëri tjetër. Kanë qenë shok me njëri tjetër dhe kanë pas aktivitet kriminal. I penduari ka qenë në listë pritje për të zhdukur, ëh? Po. I penduari ka mbrapa të penduar, sa të mbyll të pjesë. Jo, ka qenë listë Duhet pritje. të sqarojmë diçka. Sepse është shumë interesant prania e një personi i cili e ka denoncuar. Duhet të sqarojmë diçka dhe që të rrim edhe në linjën e asaj që tha tani, mënyra se si funksionojnë këto grupe kriminale në Vlorë dhe duke huazuar edhe mënyrën e veprimtarisë të grupeve kriminale nga Italia në territorin tonë shqiptar. Kemi të bëjmë me persona që kryejnë krime bashkë dhe në moment shikojnë një ditë bukur që i vjen radha vetvetes së tyre për t'u asgjësuar. Më kupton çfarë? Pasi kanë vrarë dikë tjetër. Pasi kanë vrarë 1, 2, 3, kanë bërë 2-3 krime, kuptojnë që shokët e tyre kanë filluar të vijë kundra dhe fillojnë i ndjekën, i kërcënojnë, i shantazhojnë, i urdhërojnë për të bërë një krim tjetër, këta nuk pranojnë, më kupton? Dhe pastaj detyrimisht ndodhen në këtë gjendje që janë ose do zhduken kështu ose do qellohen nga shokët e tyre nga pas shpinë. Rasti më konkret i personit që është penduar
e ka parë veten ngusht, sepse ka dyshuar që i është vënë edhe tritol në makinë. Ai s'është penduar, ai është fiksuar. Ai është fiksuar dhe ka shkuar, madje ka shkuar me pistolet në Brest në policinë e shkuar me Fierit. pistolet në Brest sepse nuk kishte besim te policia e Vlorës. Absolutisht besimin në policinë e Vlorës këta persona. Dhe ka shkuar në policinë e Fierit. Dhe ka shkuar në policinë e Fierit. Pra ka ikur nga Vlora në policinë e Fierit me pistolet në Brest, ka hyrë në drejtorinë e policisë dhe ka thënë urdhroni dhe pistoletën dhe unë jam i gatshëm të rrëfej çfarë di dhe çfarë kam bërë me këta persona. E kupton? Është rrëfyer. Madje ky person është marrë 6 herë në pyetje nga një oficer i task force-s, i task force-s forca e ligjit, dhe 2 herë apo 1 herë është marrë nga prokurori çështjes që po trajton çështjen. Po është në gjendje të lirë? Ky është momentalisht në burg, veti penduari që ka treguar krimet është momentalisht në burg dhe akuzohet për armbajtje pa lejë, pasi kemi një person që është, e kupton? Pra këtu është nonsens çdo gjë. Nuk e di unë e kam marrë apo jo mbrojtjen totale nga shteti, por nga të dhënat që unë kam, ky person është sulmuar në burgun e Fierit dhe sulmuar brenda burgut për ta zgjësuar. Brenda burgun e Fierit? Nga burgu i Fierit më pas për siguri e kanë transferuar në spitalin e burgut në Tiranë. Po. Kikia, se më kërkoj, po, mbarove? Po. Po, Kikia më kërkoj fjalën? Shiko, unë mendoj që përtej detajeve të hollësishme të mënyrës se si ndodh skenari ku ishte ullur me paket pa paket, piu kafen se piu kafen, këtu jemi përpara një situate shumë të rëndë se sa një situate kriminale. Të bëjmë fjalë për pikën kulmore të një veprimtarie kriminale ku nga vrasjet të cilat lën gjurmë, sepse lën një kufom mbi tokë, futemi në fazën e zhdukjes. Po. Dhe këto aktivitete kriminale na çojnë në 2 pika që historikisht njihen për botën e errët të krimit, në Sicilinë e viteve 70-80 dhe në Medelinën e viteve 80-90. Çfarë po ndodh sot në Vlorë? Në këtë studio ne kemi folur për pasojën që ka kanabizimi i vendit me kulmimin e vitit 2016. Dhe kemi thënë që nuk është problemi që nuk do na hapi negociatat, sepse nuk kemi luftuar kultivimin e kanabisit. Është një hiç gjë negociatat. Problemi i madh është kriminalizimi i ekonomisë dhe kriminalizimi i shoqërisë. Dhe fuqizimi i bandave me shumë para që vinin nga kultivimi i kanabisit. Duhet të dimi gjë. Kultivimi i kanabisit me një vullnet të prerë politik u ndërpre. Ndërsa situata kriminale nuk mund të ndërpritet, sepse është një vit i mbushur me kanabis që e ka ushqyer me kriminalitet shoqërinë, sa do duhet minimumi 1 apo 2 dekada për t'i ikur efekti. 2016 është një 97/2, që do vazhdoj të prodhoj krime, sepse çdo sasi droge e kapur, çdo aksion i dekonspiruar, çdo pazar i prishur, nuk shlyhen me një mëfal, shlyhen vetëm me plumb. Dhe të gjithë këta që zhduken sot janë antar grupesh të cilët diku janë prishur në pazar me njëri tjetrin, apo antar të grupesh rivale dhe vazhdojnë qërojnë hesapet me njëri tjetrin. Por nuk mbaron këtu. Nga rrëfimet e familjarëve të personave të përfshira apo të zhdukur, ka njerëz të cilët janë mbyllur, janë ngujuar, po janë zhdukur nga Vlora, kanë ikur, sepse tashmë janë të friksuar për një zinxhir tjetër hakmarrjesh që vazhdon. Dëshmitarja se ngjarjes ka ikur. Për këtë arsye, sot Vlora është duke vuajtur një pasojë të rëndë. Ajo që ne thoshim dikur Kolumbia e Europës nuk ishte thjesht një epitet i vënë për shkak të sasisë së madhe kanabisit që eksportonim. Apo shprehje të përdorura shumë mirë bëri qeveria që e la, se lek bën. Është kriminalizuar shoqëria dhe është karikuar me kriminalitet, absolutisht do ta vuajmë. Minimumi 1 dekadë do ta vuajmë, sepse ajo histori do vazhdoj. Do vazhdoj të dorendohat akoma më shumë. E kanë gati kronikën e ekzekutimit 7 nëntorit, po të mbaroj 1 minutë me zotin Breçani. Zotin Breçani, çfarë po ndodh? Duket sikur policia është e pa aftë të japi një përgjigje. Tani ata thonë jemi në hetim, dhe mund të jenë dhe realisht në hetim çështjes. Patjetër që janë në hetim këto çështje dhe këto ngjarje shumë të rënda. Këtu kemi për mendimin tim, jo për mendimin tim, po është një realitet që kemi të bëjmë me krimin e organizuar. Krimi i organizuar në Vlorë e ka kapur komplet territorin e Vlorës dhe mbar territorin shqiptar. Me krimi i organizuar përbehet nga grupe të strukturuara kriminale.
grupet strukturuara kriminale që janë fuqizuar, nuk ka nevojë ta përsëris, por do ta përsëris edhe një herë ato që tha mentori dhe gjithë ju gazetarët që vinë vetëm nga kultivimi dhe trafikimi i lëndëve narkotike, ku me anë të aktivitetit kriminal janë shtuar vlerat monetare dhe këtu kemi të bëjmë me një grup të struktura kriminale dhe me një... Në përgjithësi, krimi ka miliona euro më shumë dorë nga kultivimi i kanabisit vitit 16. Patjetër, edhe këto 15-16. Atëherë, këto kanë kaluar për mendimin tim kanë kaluar në krim të organizuar kur kanë ka prokuror, politikan dhe i kanë mbështjellë në forma dhe përmbajtjen e tyre. Dhe i janë në ndërtimin e tyre. Këto shihen sepse krimi organizuar ka një betejë mes grupeve rivale, ka një betejë edhe me policinë e shtetit. Këtu betejën me policinë e shtetit nuk shohim, sepse unë që shoh në aspektin profesional, nuk shohim njerëz të infiltruar të policisë së shtetit në këto grupe kriminale, grupe struktura kriminale që të bëjnë dokumentimin e ngjarjeve, janë ngjarje që dokumentohen shumë vështirë kur kemi persona të zhdukur sepse s'ka vend ngjarje. Pse Breçani, ma nxjerr pak videon. Ishte kollaj fare, është makina, targa makinës, personi... Nuk i vetëm një ngjarje. Kjo ngjarje është një temë, unë e di shumë mirë. Kjo s'është marrë nga policia, dhe kjo fal kamerave. Kjo ka dalë fal kamerave dhe në fal të informacionit që është bërë për largim nga banesat të familjarët tyre që janë detyruar dhe kanë thënë që djali jonë është marrë me aktivitet kriminal. Ka thënë familja? Ka thënë familja, është marrë dhe dihet sepse çdo person që është i larguar nga banesa ka fillimisht bëhet shpalla ngërkim dhe shikohet aktiviteti i tij që ka. Shikuar apo edhe shikohet edhe aty fillon hetimi. Nëse ka informacione, fillon hetimi siç ka filluar, por do që ka informacione që është marrë me veprimtari kriminale. Beteja me policinë e shoh që është shumë e lodhur policia e shtetit për të përgjigjë këtij volumit dhe këtyre veprave penale. Është e lodhur, thua ti, apo është e lidhur, se janë dy gjëra? E lodhur dhe e lidhur. Se nuk mund të kemi një krim të organizuar ku nuk është e lidhur dhe mbërthyer edhe politikan, edhe përfaqësues të policisë shtetit dhe të prokurorisë. Kjo, sepse këtu kemi bëjmë me një krim të organizuar, kemi bëjmë me zhdukjen e shumë personave që janë vepra penale. Dhe është një fenomen që njihet në historinë botërore me mafiën italiane edhe me Kolumbinë edhe me Meksikën më pranë. Vetëm duhet ta them, vetëm këtë vitin e fundit kemi pasur një goditje, një zgjim të policisë shtetit për goditjen e grupeve kriminale dhe të familjeve të kriminalizuara. Inshallah, mendojmë dhe i urojmë që inshallah nuk ngelin vend. Nuk ngelin vend dhe ta vazhdojnë. Shpresoj të japim komunitetet dhe vendet që policia po... Megjithatë është e frikshme, duke ndjekur material, duke punuar materialet në Vlorë ka frikë reale, për arsye se njerëzit kanë të afërm që mund të jenë përzierë. Ka frikë reale në qytet. Është më dëshpëruese si pasojë e implikimit të policisë. Erzeni tha një gjë që nuk shikoj infiltrim të policisë në radhët e trafikantëve. Përkundrazi, ka infiltruar nga trafikantët në radhët e policisë. Edhe hedhja për hetimin, për një hetim të specializuar të këtyre veprave penale, duhet shtetit të hedhin pare. Sepse unë kam informacione që punonjës policisë së shtetit, të vëzhgimit, të policisë kriminale, nuk kanë fuqi, vlera monetare, nuk shpërblen, nuk shkojnë për të... Falë vedem gjë, 8 se më thot autori i dokumentarit që është transmetuar në Top Channel. 80 të zhdukur thot është thënë nga prokurore e Vlorës Flora Çela. Referime nga policia. Jo të zhdukur. Referime të zhdukur janë dy koncepte. Në polici nuk është temi, s'është çelë kjo. Por edhe tre rasta marrë me tre lidhur e keni gati kronikën, po. Lidhur me punën e policisë. 3 ngjarjet e fundit, 2 rrëmbime, padyshim vrasje 100% sigurt pa zhduke. Dhe 2 vrasje të ndodhura së fundmi në Durrës që me të gjithë informacionet e mundshme janë gati 100% të lidhura me njëra tjetrën, ishin informacionet të pastra për policinë që duhet të ishin minimumi parandaluar. Që do të thotë, këta njerëz që janë në shënjesër të krimit brenda do shohim se çfarë ka thënë personi i penduar. Duhet ishin në fokus të vëzhgimit policisë. Por nuk ka ndodhur. Këta janë lënë tërësisht të lirë sipas parimit han kokat e njëri tjetrit. Në fakt shumë e gabuar për policinë e shtetit që lënë me hangër kokën e njëri tjetrit, mund pëlqen komplet gjithë aparenca e ngjarjeve që keni bënë ju si gazetar dhe ju pikërisht edhe për ngjarje të tjera, por vlen për të përmendur. Kjo ngjarje po mos është referuar nga media, do ishte ngjarje e vdekur. Absolutisht. Është edhe një gjë. Ta kesh një ngjarje në hetim dhe në procedim dhe të ndodhin vrasje edhe rasti i vrasjes së Arizaj ka qenë hetim. Çfarë lidhje ka Arizaj? Le ta shohim. Ma nxjerr pak kronikën e Arizajt. Çfarë ishte 7 nëntor, ishte 7 nëntor. E kaluara kriminale dhe vërbimtaria e palishme e Edison Arizajt i vrarë në 6 nëntor në Durrës
janë pistat kryesore që po ndjek policia për zbardhjen e ngjarjes. Origjina e konflikteve sipas grupit hetimor është qyteti i Vlorës, aty ku viktima jetonte dhe kishte bizneset e tij. Ndryshe ai njeh si edisoni 7 pallateve dhe prej vitesh ushtronte aktivitetin në Vlorë dhe ishte person me influencë atje. Për Blut, vrasja e tij është pasojë e përplasjeve mes grupeve rivale për territor në qytetin bregdetar. Harizaj është përmendur edhe për zhdukjen e një personi në Vlorë, i cili sapo ishte kthyer nga Belgjika. Pikërisht nga ky shtet dyshohet se mund të ketë ardhur edhe urdhër për eliminimin e tij. Megjithatë, grupi hetimor është duke punuar edhe në pista të tjera që lidhen të gjitha me qytetin e Vlorës. Vrasja në Durrës sipas hetuesve tregon se sa i survejuar ka qenë 39 vjeçari. Atentati u krye në një zonë ku mungonte ndriçimi, kamerat e sigurisë dhe vetmja provë që kanë hetuesit deri tani janë gëzhojat e armëve që u përdorën. Nga mënyra e realizimit atentati sipas ekspertëve të policisë ishte i destinuar për të mos dështuar. Në ngjarje dyshohet se janë përfshirë 2 automjete dhe të paktën 4 persona. Prokurorët janë duke kthyer telefonin e viktimës për të parë se MK ka komunikuar pak orë para vrasjes. Së bashku me Harizaj u vra dhe miku i tij Genci Caca, i cili vdiq disa orë më vonë në spitalin ushtarak. Çfarë lidhje kishte? Shiko, nga një të paktën ajo që është pranuar gjysmë zyrtarisht deri sot, kemi një skenar të tillë. Po. 2 persona vinë nga Belgjika me misionin për të vëzhguar apo përgatitur eliminimin e Harizajt. Po, është vërtetuar kjo apo ka mendje? Tani janë hamendësime më të pranueshme. Zbulohen, eliminohen prakisht para se të përfundojnë misionin. Po. Më pas porositësi dërgon të tjerë vrasës dhe bëhet ekzekutimi i Harizajt dhe mikut të tij në Durrës. Ajo që e bën të frikshme këtë është sikur po shikon filmin Oktapodi në serinë e radhës. Pra është një serial për cilin është e paimagjinueshme që strukturat e policisë kriminale të mos kenë informacionin më të pakat. Pra duhet kenë informacion para prak, jo për... Absolutisht, se këta njerëz nuk lëvizin me not nga deti. Lëvizin gati me çarkara, lëvizin absolutisht me në mënyrë zyrtare, më duhet kontrollohen kush hyn e kush del, por më lidhje ka ky person që futet në shtetet e perëndimit, kontrollohen. Po kontrollohet ai vija i qytetar shqiptar s'mund ta ndalosh. Çfarë ke shkruar, nëse ke shkruar në Facebook je shprehur kundër qeverisë amerikane, ndalohesh diku të verifikohesh se për çfarë po shkon, ku do shkosh, sa para ke me vete. Po s'është shteti shqiptar Amerika që të kontrollojë dhe këta njerëz që hynin e dilin nga Belgjika me misione të caktuara për ta Shqipëri. Policia duhet kishte informacion. Absolutisht duhet kishte, se kjo është detyrë e policisë, nuk ka detyrë vetëm mbledhë kufamat apo akoma më keq mos i qes kufamat. Hoxha, Fevzi. Po vrasja, pse në Durrës vrasja? Po t'jap dy elementë. Ka dalë nga lagja vet, po dole nga lagja. Dy elementë shumë të rëndësishëm sepse elementët të çojnë pastaj te puzzle që plotson mentori dhe zoti Breçani. Atëherë, vini pari Albano Xhaferi nga Belgjika. Po. Rrëmbehet zhduket. Mbas Albano, pra zhduket në 18 qershor. Po. Në datën 5 korrik nga Belgjika kthehet i dyti. Po. Elvis Troqe. Po. Në datën 17 rrëmbet zhduket dhe ai. Mbas Elvis Troqes, ai personi për cilën Eltoni që kemi këtu kolegu jonë, është në hetim Eltoni që ta dish, është thirrur për dhënë deklarime. Po do të diskutojmë pjesën e dytë atë më një mbrapa, se ajo është pjesa shumë interesante. Kjo është shumë e rëndësishme. Pa jemi në hetim ne që kërkojmë që të gjenden ato, se e kemi konsumuar gjithkohën e duhur. Jemi gjithë në hetim ne për atë. Ne jemi në hetim për atë gjë tani. Atëherë ç'a ndodh? Personi i tretë, i cili ndjen rrezikun, shkon me gjithë armati, me gjithë makinë dorëzohet në polici. Pra, edhe policinë e Fierit të Durrës. Shkon për shkutuar kokën. Pra, situata shkon në atë farë feje sa ta vetë më nuk i besojnë vetes vetë, dhe shkon e dorëzohet ai aty. Dhe me gjithë të që ka ndodhur, me gjithë të paralajmërimin, me gjithë reagimin që ka Edison Harizaj, që është person shumë i rëndësishëm, pra në vitet e fundit në Vlorë, nga 2000, është shumë i rëndësishëm, është arrestuar, në kohën e zotit, domethënë kur ka qenë zoti Berçani drejtori i policisë, është arrestuar me shullazin Leshe. Edhe me arsenal armatimi, makinë blinduar, me një arsenal gjigant armatimi me vete. Ka qenë i dyshuar për vrasjen e gjyqtarit ekonomik, ka shumë histori, nuk janë njerëz që dalin nga hiçi këto. Unë të përmenda ngjarjen e 2004-s.
Pra kanë një të shkuar shumë të gjatë tu ati. Kur e kam unë të arkiva ime, që unë jam një qytetar me duar në xhepa, si mendon ti që se kanë edhe policia e Vlorës, po me kam unë, që unë jam askush. Kush e ka eliminuar? E njëjta eliminim nga Belgjika ka ardhur, po. Atëre vim të ngjarja. Në Vlorë, në Durrës, është i 4 atentat që viktima bjen personazhe të rëndësishëm të botës krimit në Vlorë. Po. Ketë zhdukur atë ai që njihet me Nofkën Nani, që është trajtuar dhe në dokumentar, që është zhdukur aty në Vlorë. I është shefin e krimit ekonomik Tiranës, që është zhdukur aty, është bërë atentatit, është i njëjtë me këtë ngjarje, mekanizmi është i njëjtë. Tani në rastin konkret, ajo që të bën përshtypjen me Edison Arizën është, Edison Ariza ka në Tiranë atë ditë. Ka takuar një biznesmen të rëndësishëm me lidhje shumë të forta me gjyqësorin shqiptar, me gjyqësorin, fiksohet me gjyqësorin. Një biznesmen që ka lidhje me gjyqësorin? Shumë i fuqishëm, që ka lidhje me gjyqësorin shqiptar. Ka shkuar në Durrës, ka takuar dhe atje një njeri shumë fuqishëm, të njohur në botën e biznesit, dhe në dalje të Durrësit, çuditërisht, një njeri që ka 2 makina me dokument të rregullt të blinduara. Që njeri që ka gjithë të background që ka 2 makina të blinduara me rregull, me letra, po? Nuk është me makinë blinduar, nuk ka asnjë lloj armatimi me vete. Çuditërisht ka asnjë. Zakonisht lëvizte me armatim thua? S'ka as armatim dhe tjetra çfarë ndodh? Goditet në krahun e pasagjerit. Ky është vetëm timon. 50 predha shkojnë te pasagjeri. Ky ka një predh që vjen me rikoshet dhe një që vjen drejt për drejt në këmbë. Pra ky ka vdek, domethënë Zoti ka dashur me marr, thonë. Sepse në vendin e ngjarjes predhat i ka pasagjeri. Atentati është programuar në një zonë të qytetit Durrësit ku rruga e bën të detyrueshme uljen e shpejtësisë. Pra, ai ka qenë i detyruar ta uli shpejtësinë, sepse në shpejtësi maksimale Audi që ka patur ai në qarkullim nuk kishte shans ta kapnin atë. Por ai është detyruar ta uli shpejtësinë, prita është organizuar më së miri, është me 2 automjete dhe qellohet me 2 armë automatike. Goditja është në horizontal. Erzeni që ka qenë shef shtabi i repartit special Lene, di shumë mirë do thotë goditje në horizontal. Disa afër, shikojeni ku ka predhat. Goditja është. E ka që ta godistin ta merrte. Është sepse është shumë afër, prandaj është në horizontal. Kur është nga lart poshtë, domethënë pozicioni është goditur nga lart, kur është nga poshtë lart ke një kënd tjetër. Këto janë detaje. Jo, detajet të japin të kuptosh se çfarë mekanizmi. Cili është mekanizmi? Mekanizmi i krimit. Dhe shumë i përgatitur të kryesh një ekzekutimi në këtë formë i një personazhi me një background të tillë, siç është Edison Arizaj, të cilin në Vlorë e dëgjonin të gjithë, e flisin të gjithë, por nuk e shihnin për fytyrë. Nuk e shifte kush Edison Arizaj në Vlorë. Dinin pak a shumë ku rrinte, po nuk e shihnin sepse s'dilte në Vlorë, ruaj së tepërmi. Dhe ta gjesh këtë personazh me gjithë të background, me gjithë të paruajtur dhe të pa, me mjete të blinduara, me dokumenta të rregullta, me armatim, me pasuri të jashtëzakonshme, ta gjesh gafil të pambrojtur, pa pistolet me vete, pa pistolet, pa mjet të blinduar, do thotë që diçka në sistemin e sigurisë të këtij personi ka ceduar dhe kjo ka të bëjë edhe me ata që i kanë përpritën. Gjithsesi, vrasja e Edison Arizajt e një personazhi që ka dominuar Vlorën në të paktën 7-8 vitet e fundit, kur them ka dominuar, ka dominuar qytetin. Ja, një minutë mentor do të them diçka, ka dominuar qytetin dhe për më tepër një personazh i njohur me lidhje shumë të forta në gjyqësorin e Vlorë, në prokurorinë e Vlorës, në policinë e Vlorës. Pra është një njeri që nuk vjen nga rruga. Po ç'lidhje ka me këto vrasje? Sepse 2 eliminimet e bashme mendoj që e ka eliminuar ai. Që kanë ardhur për të marrë, janë zhdukur në zonën që kontrollon ai. Do te Oslo. Edhe timi e njeh lidhjen e ngjarjeve njëra me tjetrën. Këto nuk e kthemi ne, këto i kanë hetim ato. Nuk tash mos kam përshtypjen se nuk ka kaq shumë rëndësi tash e vran lart poshtë lart tash majta zgjatha. Jo, po thoshte të organizimi, po. Tregoj mekanizmin e atentatit. Mënyra se si ka ndodhur rrëmbimet janë bërë nga njerëz të njohur, sepse të 2 persona kanë hipur në makina në mënyrë të vullnetshme, i kanë takuar, që do të thotë bandat kanë filluar të hanë njëra tjetrën nga brenda. Është dhe kjo që thot mentor, ja. As është ruajtur, ka qenë me pantallona të shkurtra me shapka, ka takuar shoferin. Ka hyrë ke vendi pasagerit. Shikojnë që po çfarë. Po si pantallona të shkurtra me shapka do vinë ai ta vriste këtë. Shikoj për aty, e ke filmimin. Problemi për mua nuk duhet parë më të thjeshtë mekanizmi. Në dash me shapka, në dash pa shapka, në dash në lokal, në dash në shtëpi, në dash me thes në kokë, ata një mënyrë për ta zhdukur njëri tjetrin do ta gjinin. Nuk kanë praktikuar më bombat, sepse bomba lë shenjë dhe lë gjurmë,
kanë praktikuar zhdukjen. Në Itali fusnin në kolonat e betonit të ndërtesave, këtu mund këtë gjithë detin. Nuk e vëmë zgjarje, dhe nuk e vëmë zgjarje, a shumë e vështirë të dokumentuar. Kanë mbetur Një vëmë zgjarje, kanë mbetur problemi ta bësh në mes të ditës. Në mes të ditës. Ku është atë ngjarje do thosh që ke garanci shumë madhe që nuk prek. Alarmi është ku është shteti. Ne kemi një zhdukje tjetër që është spektakolare, zhdukja e 2016 të fushkrujës. Kemi të gjithë stafin drejtues të policisë Vlorës, e kemi në kërkim ndërkombëtar. E kemi videon e stafukës? Është një fakt i tmerrshëm. Pyetja që ngrihet është a ka kaluar policia e Vlorës në anën tjetër llogore, sepse akoma ke këta. Ne themi Vlora, po ndërkohë shije mentor, është një tjetër rrëmbim, shive. Ky është më i frikshëm. Kurajoja e këtyre njerëzve do të thotë që këta s'kanë marrë vesh akoma se në cilin vit jetojnë. Në cilin vit jemi, s'kanë marrë vesh akoma nëse shteti është me këta, apo është... Mentore, konsiderojmë vetëm të shije pak. Mentor, kjo është një video, në cilin vit është... Kjo është një video që ne kemi dokumentuar në vitin 2015, nëse e sheh, në shkurt të vitit 2015. Shive si rëmbet, në mes të rrugës... Në News 24, në një karburant, të veshur me uniforma policie, të sinkronizuar si skuadër operacionale dhe policisë, të me staturë, shive. E marrin një person me precedent kriminal, i stërvitur, se nuk është njeri do kudo, e arrestojnë si arrestim policor, dhe ai person zhduket pa lënë gjurmë. Shikoj, ai kujton se po arreston policia, i vën prangat. I vën dhe prangat. Pra, në fakt nuk ka qenë policia, më pas rezulton që policia nuk ka qenë. Ma nxirr dhe një vitin, ma nxirr. Ndërsa aty të paktën kanë qenë të veshur si policë, ndërsa në rrëmbimin e atij në gusht. Shqipo është rrugë, kalon bicikleta. Po edhe këtu më shis makina vinë. Karburant është më e filmuar. Shikoj time code-in. Janë 3 makina eskort dhe alarmi, po them edhe një herë, është ku është në shpozicion, është policia sot, në shpozicion është prokuroria sot, sepse kurajo atyre e ka një arsye. Patjetër. Këto edhe në emisionin tonë e kupton, personin që në të rast është viktima investa fuga, po pret me vetdijen e tij që të shkojë në drejtorinë e policisë në pyetje dhe të sqarojë pozicionin e tij. Ai mendon që po arreston policia. Me vetdijen si ka mundësi të veshur me uniformat policisë? Ai që ndron i lirë aty. Ata i vënë pranga dhe largohet. I vënë pranga dhe sugjet në furrë. Ai zhduket, avullon gjithçka. Kjo është ristrukturimi i grupeve kriminale, ku kanë vlera monetare që jenojnë në shfrytëzim dhe në zbatim për kryerjen e veprave penale, me zhdukje, me vrasje, me rrëmbime e tjera dhe me gjovendje. Këto vitet e fundit ne jemi mësuar me pa shumë vepra penale që kanë qenë të masivume, si gjovendjet, si grabitjet e vlerave monetare, si kultivimi i lëndëve narkotike, si trafikimi, si edhe kjo e fundit që është shumë problematike, që është edhe zhdukja e personave. Është e frikshme. Sepse është e frikshme për hapin pa. Kjo është një zhdukje që s'ka mbaritur, nuk ka gjetur kur autor apo jo. As autor, as trupin e personit. Kem shpeshher në terminologjinë përgjithësore kem njerëz që kanë informacione, mbi të aktivitetin kriminal, që zhduken, por nuk duhet të harrojmë sepse zhduken e bajnë në mënyrë të qëllimshme që zhduken të shmangin hetimet. Dhe ky mund të jetë edhe një rast që duhet s'ka gjurmë, s'ka vendjarje. E organizojnë vetë zhdukjen për t'ju shmang një hetimit. Vetë zhduken, po. Vetë zhduken. Ka shumë raste që për t'ju shmangu një detyrimi financiar, borxhet. Fakt, është shumë interesant. Gazmen Merkaj, i cili ka marrë pjesë, ose ka pasur djeni në rrëmbimin e Xhaferajt, në Durrës, Befas vërej që makinën e tij ishte vënë eksploziv. Në Vlorë, më falë se tash në Durrës. Ishte vendosur eksploziv, ai vërej që disa nga miqtë e tij të afërt me të cilët kishte bërë zhdukjen qarkullonin rreth e rrotull banesës tij, ai sheh nga dritarja dhe një ditë, siç tha dhe Qyno, vendos merr pistoletën, nuk pranon të shkojnë policinë e Vlorës, se dyshon që policia e Vlorës është e lidhur, dyshon, ai me siguri ka pasur informacione dhe vetëm dyshim, sepse ka qenë pjesë e kësaj rruge, dhe drejtohet për në policinë e Fierit, dorëzon pistoletën dhe tregon të vërtetën, tregon mjetin, tregon detajet, tregon dhe sipas tij faktet që do ta bëjnë të besueshëm rrëfimin e tij. Një fjalë dyshore. Të njëjti mekanizëm, nëse kujton se këtu e kemi trajtuar aty, ku ka qenë? Ndriçim Gjokona që denoncoi, nëse Julian Sinanaj, sepse erdhi radha për ta vrarë. Është identike e njëjta situatë. Atëherë, çfarë ndodhi me Merkajn, pra dhe si reagoi policia me njëherë pas spoteve publicitare? Jemi rikthyer sërish transmetim pjesën e dytë të emisionit, të fokusuar te të zhdukurit. Ne kemi lënë
të Zhdukur dhe Vlorës, në fakt ka zhdukje edhe në Shkodër, të paktën nuk e di sa është hyrë në Shkodër, janë 5 apo 6 raste konkrete. 6 raste, po 2 6 janë raste rastet e fundit. janë dhe në Shkodër, në të njëjtën mënyrë, dalin nga shtëpia dhe nuk kthehen më kur, familjarët i kanë denoncuar si të lidhur në probleme ose që momentet e fundit kanë shprehur një lloj frike, siç thot babai i njërit prej tyre, pra që kanë menduar që diçka po i ndodh. Njëri prej tyre, Gazmend Merkaj, i cili kishte marrë pjesë në rrëmbimin ose në eliminimin e Albano Xhaferajt. Në disa ditë më parë, befas burirej që ishte në qendër të vëmendjes. Ai dyshoi që makinës tij kishin vënë eksploziv, burirej që shokët me të cilët bashkëpunonte ishin sjellë rreth shtëpisë tij, siç deklarojnë, i shihte edhe vetë nga dritari ata dhe një ditë vendos që me një pistolet në brez të paraqitet në policinë e Fierit. Paraqitet në policinë e Fierit sepse kishte bindjen që policia e Vlorës ishte lidhur me grupet kriminale dhe kjo mund të eliminonte. Siç thot babai i njërit prej viktimave, edhe kur ai çonte bënte një denoncim polici, menjëherë vinte një telefonat mbrapa që e pyeste që për çfarë shkove në polici dhe çfarë fole. Pra diçka duket që kishte policia informonte pikërisht personat e interesuar për eliminimin. Por le të shohim rastin e Merkajt dhe të kuptojmë çfarë ka ndodhur, çfarë dënash ka dhënë ai dhe si u vërtetuan ato. Material nëmër 3. Një nga të pandehurit që ka rrëfyer detaje lidhur me rrëmbimin dhe ekzekutimin e shtetasit Albano Xhaferaj është Gazmend Merkaj. Ai u vedorzua në policinë e Fierit më datë 1 gusht të vitit 2018. Pasi ndije i kërcënuar për jetën pas një sasi eksplozivi që i kishin vendosur në makinën e tij tip BMW. Merkaj tha në dëshminë e tij se një grup kriminal në Vlorë po përpiqeshin ta vrisnin për t'i mbyllur gojën në lidhje me vrasjen e Albano Xhaferajt, i cili sipas tij ishte vrarë me çekiç në kokë në makinë dhe më pas trupin ja kishin zhdukur. Ai akuzoi për këtë vrasje shtetasit Ardit Kola, Aleksandr Çaushaj dhe Ilir Shakaj. Sipas Merkajt, vrasja dhe ekzekutimi i Xhaferajt ishte porositur për llogari të shtetasit Edison Harizaj, i cili u ekzekutua në një prit jo më larg se 2 javë më parë në qytetin e Durrësit. Qëllimi i rrëmbimit të Albanos ishte se ai kishte dieni për atentatin që u bë shtetasit Ferdinand Llanaj. Ngjarje kjo e ndodhur në muajin tetor të vitit 2017. Me të kthyer nga Belgjika, Albano Xhaferaj është ndjekur për një kohë të gjatë nga një makinë tip Benz 250 në ngjyrë errët, që ishte në përdorim të shtetasit Aleksandr Çaushaj. Për të mos rënë në sy gjatë ndjekjes që do i bënin Albano Xhaferajt, makinës i ishin bërë edhe 2 vrima për vëzhgim. Pas dëshmisë së Merkajt, policia gjeti makinën tip Benz në fshatin Poçemtë të Pelenës, te një i afërm i Aleksandr Çaushit, e shpuar me 2 vrima dhe njolla gjaku në të. Pra, Merkaj shkoi në polici dhe u denoncoi. Ai dha dhe fakte sipas tij për treguar se çfarë kishte ndodhur të paktën për rastin e Xhaferajt apo jo. Po, të paktën për rastin e Xhaferajt tregoi dinamikën. Ai ka qenë pjesë vetë në rastin e Xhaferajt? Jo, te rasti i Xhaferajt nuk ka qenë pjesë vetë. Rastin e Xhaferajt ka treguar duke e marrë ngjarjen nga rrëfimet e shokëve të tij. Pra çfarë i kanë treguar ata, ka treguar dhe ky. Pra nuk ka qenë direkt pjesëmarrës. Po vetë ku ka qenë pjesëmarrës? Vetë ai nuk e thot se ku ka qenë, e kupton, sepse i bie ta ngarkoj vetveten e tij me akuza të tjera, veç armëmbajtjes pa leje. Pra, nga 2 vjet apo 3 vjet burg, të shkojnë 25 vjet burg pastaj, e kupton. Pjesën më të madhe që të rrëfimeve që i ka serviru prokurorëve dhe policisë, thot që i kam dëgjuar nga shokët e mi, që kanë aktivitet kriminal dhe që janë të lidhur me Edison Harizajn edhe me persona të tjerë në Vlorë. Dua të them këtë që nuk e se nuk është bërë punë nga anë e policisë dhe nga anë e prokurorisë Vlorës, qoftë edhe nga task forca në Tiranë. Yzmeti i hetimor i këtyre çështjeve i është bërë. Është arritur deri në një konkluzion. Pra kanë gjetur ai. Dhe janë arrestuar 2 persona. Te rasti i parë i Troqës është arrestuar një person i quajtur Besar Zhara. Ky person është sot e kësaj dite në burg. Për personin që presupozohet që e ka marrë me makinë dhe e ka çuar te kompleksi Olc. Ndërsa personi tjetër që është arrestuar te Albano Xhaferi quhet Alfred Sulej. Ky person ka ndendur vetëm 12 ditë në burg Fevzi, sepse është arrestuar në muajin gusht dhe pas 12 ditësh në qeli është liruar nga arrest në burg në detyrim paraqitje për shkak të mungesës së provave. Dhe sot e kësaj dite ndërkohë policia ka gjetur makinën me cilën është policia ka gjetur jo vetëm makinën me cilën është rrëmbyer Albano Xhaferi, që siç e tha dhe ju është gjetur në Poçemtë të Pelenës, por ka gjetur edhe 2 makina të tjera të cilat ata kanë bërë një makinacion në këtë ngjarje. Kanë ndryshuar 2 makina. Rrugës? Jo rrugës. Presupozohet që ka dalë një automjet tip Audi dhe njëri nga autorët, gjithmonë sipas rrëfimit të këtij,
dhe nga ato që kanë shkruar prokuroria në dokumentat në vendime e gjykatës apo në kërkesa për caktimin masë sigurimi, presupozohet që njëri nga autorët, ky Çavushaj, ka ndryshuar makinën Audi me makinën e Alfred Sulejt në Tiranë. Po. Dhe më konkretisht, dyshohet që makina Audi që ta kanë bërë ndryshimet për jo shitje, por këmbim, kokë më kokë të automjeteve, ka ardhur në Tiranë. Dhe pasi ka ardhur në Tiranë, makina që ka qenë në Vlorë është quar në një servis të liçeni thatë, dhe aty është larë tërësisht ta pizzeria. Më kupton që duhet të them? Është larë tërësisht, me sedilje, me gjithë shka për të, në base, dyshimet e këtyre janë për të zhdukur çdo lloj prove, çdo lloj njolle gjaku, çdo lloj. Po njolle me lavazhieri. Dhe janë pyetur me lavazhier, me personin që është arrestuar, dhe më konkretisht nuk ka dalë gjë. Dhe personi që është arrestuar, do ta theksoj edhe këtë, nuk është arrestuar për rrëmbim, për vrasje, Alfred Sule. Është arrestuar për kryerjen e veprimeve që pengojnë zbulimin të vërtetës, për zhdukje. Po mira, u gjet makina me gjurmë gjaku? Po ku të gjenë ata kishin larë, ata kishin bërë farmaci makinën, e kupton? Makina aty që është gjetur në Poçem, janë çuar analizat e gjakut për kryerjen e verifikimit të ADN-s, nuk ka dalë ende përgjigjet, pak nga ose mbase s'ka dalë fare që është gjaku i viktimës, se duhet të jemi me kemë në tokë. Ndërsa te rasti i Troqes, kemi një person të arrestuar, i quhet Besar Xhara. Ky person është sjellë në Prokurinë e Krimeve të Rënda për të hetuar si rrëmbim dhe Prokuria e Krimeve çuditërisht e ka vlerësuar që nuk kemi rrëmbim, por kemi dalje nga shtëpia. Dalje nga shtëpia, hypje pa taksi pa licencë, E ka kthy dosjen prapë në Vlorë. E ka kthy prapë dosjen në Vlorë dhe sot e kësaj dite një prokuror dhe disa oficer po merren intensivisht me këtë çështje. Sepse zakonisht ngjarjet e mëdha dhe ai që quhet çmontimi i mafias ka ndodhur nga të penduarit, ë? Jo, Fevzi do ta theksoj. Busheta ishte që zbërtheu gjithë mafien. I penduari Fevzi do dhe garanci. Por pasi ke dëshminë e të penduarit duhet të kesh dhe sfidën tënde si hetues. Nëse ti s'ke sfidë, që këtë çështje do ta çoj deri në fund atëherë unë mund të dëshmoj, mund të referoj, mund të Po këtu futemi në një zonë të nxehtë. Ç'do të them? Personi i cili ndjej i kërcënuar, ai nuk është i penduar, që të dim të qartësojmë dhe çfarë statusi t'i japim. Policia duhet absolutisht ta marrë në mbrojtje, sepse ai është tashmë dëshmitar nga brenda i atij grupi. Deri në këtë moment s'është mbrojtje. Ai është i friksuar dhe ka shkuar, i është dorëzuar shtetit për të shpëtuar kokën. Por rezultoi që me të sigurt e kishte kokën në mes të shokëve të bandës, se sa në burg, sepse edhe atje po duhet pyes Hoxhën për këtë atentatin që dëshën të bëjnë burg. Tregon që dhe, domethënë, një grup që tenton të vrasë brenda burg, tregon që ka lidhje të jashtëzakonshme. Ka lidhje potencial dhe siguri absolute për të kryer një krim. Vlerësimi skandaloz që i bën shteti kësaj historie. Sepse në momentin kur një person i cili mund të jetë çelësi i zbërthimit të këtyre zhdukjeve misterioze, duhet të ruhej në kafaz. Në çdo shtetës, edhe ky person lihet në duar të njerëzve të cilët kundrejt pagesës brenda në burg siç vepron bota e krimit. Mentor duhet të jetë duke eliminuar. Çfarë ka ndodhur në burg? Por të lutem ta mbaroj edhe këtë. Është një periudhë tmerrsisht e keqe për të pritur që kjo histori të zbardhet nga ana e prokurorisë. Prokurorët janë të gjithë me dosjen në duar në pritje të vettingut dhe askush nuk ka guximin dhe vullnetin dhe dëshirën që të merret me dosjen e të zhdukurve, që mund të jetë dosja më bombë që mund të kenë krimet e rënda sot në duar. Secili pret thotë, ç'më duhet mua të jem i zhdukuri i radhës, kur ndërkohë mund të më vënë shkelmat në vetim. Po, ajo është çështja secili shef vetë. Kështu që sot është një situatë. Po, ky është problemi më i madh. Secili shikon çfarë ka ndodhur në interesin vet. Krimi i organizuar, ku ka çare, ku ka hendek. Do të njerëz trimati, do të njerëz trimati ti dalin përpara. Çfarë ka ndodhur në burg? Gjatë muajit gusht, ai është dorëzuar në fillimin e muajit gusht. Një gusht dorëzuar. Një gusht, po. Unë kam qenë duke u marrë me rastin e Elvis Troqes. Po. Nuk e kisha publikuar historinë, sepse familjarët e vetë që kishin kontaktuar me policinë, me prokurorin, kishin ende shpresë se mund të kthehej djali. Po. Pra, marrëveshja që bëra unë me ta ishte që të linim kohën e dur policisë dhe prokurorisë,
që të konsumonte gjitha rrugët, sepse atyre intereson të kthej djalin në shtëpi dhe ma kërkuan këtë gjë që nuk u intereson të as ku për median apo jo. Ati intereson të fëmija i vetë. Dhe ata konsumohen të gjithë kohën që mendonin ata, që policia mund të jepte një përgjigje. Mund të akthente. Në atë kohë, ky person është dorëzuar. Në Vlorë, me qenë se mund ishe duke marrë me rastin e parë dhe duke kërkuar informacion për Elvis Troqën, për rastisi që të kontaktoja edhe me pjesëtar të dyshuar antarë të grupeve kriminale të Vlorës. Dhe të gjithë grupet në Vlorë kishin informacionin që një nga ta ishte dorëzuar në Fier, por nuk e dinin çfarë ka folur ai. Dhe mundoshin ose ta nëvlesonin se thoshin që ai është çmendur, ai ka futur kot, na ka marrë në qaf kot. Dhe kërkonin me çdo kusht informacion se çfarë po bën ai atje brenda, çfarë po thot ai. Ishte lajmi në Vlorë që ai ka treguar. Absolutisht po që ata dinin gjithë. Absolutisht ata dinin. Pra, fakti që ata e dinin që ky person është dorëzuar atje dhe në momentin që ata kanë marrë informacionin se çfarë ka thënë, kjo e ekspozoi atë para fakt që ai i rrezikoi jetën në Vlorë. Po ishte po. Atëherë, po pra se ishte në Burg, do të tregoj rast tjetër, por sot nuk pa takoj, herë tjetër do ta sjell dëshminë e atij personi. Një rast tjetër që kemi një informator të policisë, i cili ka qenë pjesëtar i këtyre grupeve kriminale, i cili ka dhënë informacion për trafikun e drogës në Vlorë, ka dhënë informacion për policinë, është paguar nga policia, është përblyer zyrtarisht dhe në fund emri i tij e ushitur grupeve kriminale për ta ekzekutuar në Burg. Dhe ai është arratisur dhe sot ai ka ikur në vend Bashkimit Evropian, shqyr zoti da mori vesh informacionin në kohë dhe para se ta eliminonin fizikisht, ai arriti tikte dhe u ushit nga ata që kishin përdorur informacionin e tij. Në rastin konkret, për fat mirë, prokuroria është njoftuar që personi në fjalë i rrezikohej jeta. Dhe në atë moment është vendosur që ai të transferohet në Tiranë. Madje edhe në Tiranë nuk kanë patur garanci në cilin a burgjit e sigurisë lartë atë çoj. Pasi e kanë sjellë në Tiranë, janë përpjekur që ku do ta çojnë dhe e kanë çuar te Spitali i Burgut. Pra e kanë çuar te Spitali i Burgut, sepse aty u duk vendi më i sigurt për ta mbajtur larg grupeve të tjera. Grupet kriminale kanë lidhje si jashtë burgjeve ashtu edhe brenda burgjeve. Pra, në raste të tilla, personi për shkak se policia dhe prokuroria në Fier nuk i ka dhënë atributet e personit të mbrojtur, pra ai ka qenë i ekspozuar. Kush tentoi, çfarë atentati tentuan ti? Po sigurisht në grupet kë do ekspozonte. Jo, çfarë atentat tamam? Po atentat tamam, të vrarë brenda në Burg. Tani është vështirë ta vrasë të Burg. Është goditur me hekur, me shtizë. Me shtizë atje brenda dhe ikuaj, mori fund. Tani, në rastin konkret, policia që në momentin e parë dhe prokuroria më saktë se ky është hetim që drejton prokurori, nuk ka më polici. Polici kryen veprimet Erzeni di shumë mirë se si operohet. Prokurori më njëherë duhet kërkonte statusin e personit të marrë në mbrojtje. Që ai të kishte, ai dhe familja e tij, se ai ka familjen jashtë. Pra ai më njëherë të merrte atributet e një personi i cili ka informacion. Pse? Sepse të dhënat që dha ai për prokurorin, e ndihmuan prokurorin të shkonte te makina 1, te makina numër 2, te lavazheri, tek kamerat e sigurisë, pra ai dha të dhëna që u verifikuan më mbrapa që ishin të sakta. Në rast se ai do kishte dhënë dëshmi që nuk provohej, atëherë policia kishte të drejtë ta trajtonte si sta mentori pa më parë, që edhe ka rrafur brenda. Por kur ai ti jep element që ti i provon mbrapa me prova konkrete, atëherë automatikisht ai person duhet marrë në mbrojtje, duhet garantuar jeta e tij dhe familjes tij. Tani se ka jetën sigurt. Unë nuk e di që ai ka, ne jemi marrë me vendimin e gjykatës, edhe atë që është në hetim kolegu Qyno në Vlorë, por ai nuk ka ende statusin e personit të marrë në mbrojtje. Problemi është atë e fundit tek familja. Unë kam dëgjuar në atë reportazh rrëfimin e nënës këtij që thoshte jemi të gjithë në pritje të ardhes së njerëzve që të vinë të hakmerren. Djali tjetër nuk del nga shtëpia, një tjetër që është jashtë i thuhet të ruha atje sepse dëshmitari në Vlorë është zhdukur. Të trojë që kam zirun, ai që ka qenë tavolinë. Është ai zinxhiri kriminal që po merr pa më parë. Edhe shoku që ka qenë tavolinë me trojë. Po ai që ka qenë tavolinë aty. Është zhduk ai. Se ai është zhduk apo ka ikur vetë? Është zhduk ai, nuk e di. Afrika mos. Ai është vetë zhdukur. Ai është vetë zhdukur, e kupton? Desha të them se gjitha këto që ju i thoni të vërteta janë edhe shmi që pak a shumë ndikojnë edhe ndihmojnë edhe policinë edhe ndihmojnë edhe komunitetin për siguri në vend, por desha të nalëm dhe tek vazhdoj aty ku la mentori
Tu, zoti Breçani, po mos që folur shtypi, thash, kjo histori do ishte e mbyllur. O folë shumë. Po shtypi pra. Po normal, 2 muaj lanë qetësinë e ikoja. Që bie në nërmend dhe kujtoj disa kurse specializimi që i bëshëm ne oficialët e policisë shtetit jashtë shtetit, dhe na pyeshin sa vite pune keni këtë profesion. Dhe kjo që thotë që prokuror dhe policë të hetimit krimit e fillojnë karrierën në prokurori dhe dalin pension po në hetim të krimit. Kurse në Shqipëri kemi lëvizje që dëmtojnë zbulueshmërinë dhe hetimin e krimit nga policia kriminale, në policinë e rendit, në policinë e qarkullimit dërgor, në policinë e kufirit. Kemi dhe një lidhje të policisë me krimin më të fortë se në vende të tjera. Atëherë, këtu kemi lidhjet e policisë me krimit, por neve policë dhe kupolën e Vlorës, e kemi atë kush janë kërkim mandjeti. Policë dhe prokuror që janë të lidhur me krimin nuk përfaqësojnë gjithë policë dhe prokurorë të tjerë. Pa diskutim. Prandaj, dhe ndikimi i politikës në transferimin e shpesht të këtyre përfaqësuesve, të organeve legislative dhe të hetimit të krimit, është i damshëm dhe është i qëllimshëm. Për mendimin tim është i qëllimshëm, prandaj politika duhet të pastrohet nga element e krimit, që është një nismë shumë e mirë e bën nga Lulzim Basha, dhe gradualisht ta lënë policinë në vitet të punojnë të pandekuar nga politika. Dhe do kemi rënjet të veprimtarisë kriminale, do kemi dokumentimet e ngjarjeve, dhe do kemi siguri sa më shumë në këtë vend. Dhe do kemi sa më pak njerëz të ikur, se nuk po ikin vetëm fukarejt, por po ikin edhe njerëzit që kanë dopare që mund të investojnë. Patjetër, ikin më mirë jashtë se sa të rinë. Pranaj, kjo është edhe një... Po vazhdoj këshu në Vlorë do kesh gjysmën e tikur. Jo, mëse kjo është bombë edhe ekonomike, mëse s'ka njëri qef të shkojt përshojnë një qytet ku ty vetë nuk prekesh, por nuk është fare normale që ti shkojt përshojnë një vend të ti, mjafton të gjësh atë që ndodhë aty dhe si e qetë. Po, patjetër si e... Breçani, nga eksperienca jote, policia, ka informacion për ngjarjet? Ka shumë informacion për ngjarjet. Ka. Pse s'vepron? Po flas informacion që e ka vetëm policia. Për mendimin tim, është e kapur policia, i pjesë e policisë është e kapur, ka mundësi për, nuk e ka fuqinë e duar për... Shumë dëshmi merë në sinë ngari. Dhe jo pa qëllim, gjitha, për thomi në kuptimin figurativ dhe më të madhë, gjithë bota thotë, të kryohet spaku dhe Byroja Kombëtare e Hetimit. Sepse e shef, edhe neve vetë si përfaqësues, kur e shohim që nuk i përgjigjet kësaj dinamike kjo strukturë policie, du bëjmë struktura tjera. Patjetër, duhet pas strukturë tjetër. Qino, po me dëshmitarët, çfarë ndodh? Urdhro? Me dëshmitarët, çfarë ndodh? Me dëshmitarët e thjeshtë apo me dëshmitarët e mbrojtur? Të thjeshtët, më të mbrojtur. Dëshmitarët e thjeshtë. Flasin njerëzit në Vlorë apo refuzojnë bashkëpunim? Imagjino kur flet media dhe tregon këtë lloj çfarë janë bërë, këtë lloj krimesh, një dëshmitar i thjeshtë, për para se të përfaqëtet në polici, prokurori dhe në gjykat, duhet të matet 1000 herë për të folur me emra konkret edhe për të folur se ku i ka parë, si i ka parë. Se një zhdukje tillë nuk ka shans në botë tjetë pa dëshmitar. Dikush e ka parë makinën në një qytet që i njohin të gjithë, dikush e ka parë ku kthehet, po? Për 12 vjetë gazetarë që ndjek shumë procese gjyqësore dhe të shumë ngjarjeve kriminale në Shqipëri, pjesa e dëshmitarit në Shqipëri nga ana e procedurës dhe nga ana e zbardhjes së të vërtetës ka mbaruar, domethënë. Iku koha e verit kur dëshmitari ishte mbreti i një procesi. Domethënë vjen dëshmitari mund të ketë parë gjithçka atje dhe hyn në gjyq ose hyn në prokurori dhe s'e tregon asgjë. Jo pash, jo po isha me kokte, më kapi skleroza, u trondita, u tremba dhe... Nese këtu në këtë rast tani dëshmitari po synohet që dëshmitari po zvej fare në gjyq me sklerozë pas sklerozë. Fevziu e kishte pyetje për dëshmitarët e thjeshtë. Jo për dëshmitarët e tjerë. Jo për dëshmitarët e mbrojtur. Jo për dëshmitarët e mbrojtur. Rasti konkret. Qytetar mëse nuk mund ndodhin zhdukje të tilla në një qytet dhe mos di askush. Rasti konkret i një dëshmitari që edhe atje në kompleks ku hyn, ka i kamarier, ka një rojë parking. Shiko, në atë rastin e fundit aty s'ka asgjë të kamufluar. Është një gjë normale. A i del nga kafja mes rrugës, mes ditës, hypen atë makinë, gjithkush shef makinën, shejkon njerëzit, s'ka qatë fshehjet aty. Mentor, ku e ke trupin, për dakord, deri aty gjithçka është normale. Me e kemi fjalin nga dëshmitarët. Dakord. Të vetmit që nuk e din aty është policia dhe prokuroria. Ja erë Çela, ish drejtori policisë qarku Vlorës, në kërkim për lidhje me krimin është zhdukur. Sokol Bode, ish shefi postës kufitare të kufirit Dërmi,
që është në kërkim. Gjergji Koila i shefi krimit të organizuar drejtorinë e Vlorës kërkim. Jo. Këta nuk janë zhdukur si ata të parët. Jo, janë zhdukur vetë taj, në kërkim. Këta janë zhdukur vetë, po imagjino kupola policisë Këta janë vetë zhdukur kërkim nga prokuroria. Këta e kanë mbjellë dhe këta u bën pjesë se këta e mbollën, e kupton? Këta e mbollën, patjetër, e mbolli kanabisi gjithë. Më përpara e merte vesh ai që vazhdite dhe prashiste Ashasin, e merte vesh që kishte ardhur agenti në Vlorë, sesa e merte vesh shefi që dërgonte agentin nga Tirana. E kupton çfarë janë pasojat e gjithë atyre që po thoni. Ti lexosh përgjimet e këtyre, i kemi lexuar live. Policia e shtetit në të gjendje, sasia të lëndëve narkotike. Kemi lexuar tu live, kemi lexuar. Është e dhimbshme domethënë. Unë mund të them vetëm një rast, polici, media, prokurori dhe zbarje të vërtetës. Ka qenë rasti ndriçim Gjokonës e përmendi pak tani, dhe ai djali ka shkuar, më dhe ka qenë koha e kur në polici ka qenë dhe zoti Erzem Breçani, ka shkuar në policinë e shtetit. Ja, ka shkuar prapë. Ka shkuar fillimisht në policinë e Fierit. Imagjino çfarë taktike përdoret. Nuk shkojnë në Vlorë se e dinë se çfarë i pret në Vlorë. Sa shkojnë në Vlorë te dera, direkt i vinë ustallarët, e kupton? Ku çfarë do shkosh në Vlorë, e kupton? Po të erdhe në Vlorë, të erdhi grupi operativ. Ai shkoi në Durrës. Ka qenë një oficer policie në Vlorë mbajti zap nga vitet 90. Nga Fieri shkoi në Durrës. Nga Durrës e kanë marrë makinë policie dhe e kanë sjellë në drejtorinë e përgjithshme të policisë. Ka qenë rasti tipik shefat e policisë, drejtorinë e policisë. Domethënë që presupozojnë që janë shefa që studiojnë unifikimit. Presupozojnë që studiojnë tipin e një njeriu që është kriminal, pra kanë edhe atë intuitën psikologjike të njohjes së një personi. E anashkalojnë dhe ai person ka treguar edhe është marrë, hajde më trego, vetëm kur ka vajtë 124 tek ta, se mos kishte vajtur aty ai, sot ai ose do ishte copa, edhe ata që janë në burg sot do ishin të lirë. Në fakt atë çështë e ka tuaj ai Çelo. Ironia është. Atëre. Po? Stalash për gjysëm. Pra dëshmitarët nuk ka, thua ti. Po dëshmitarë nuk ka, sidomos në Vlorë nuk ka. Nuk ka besim, jo se s'ka dëshmitarë. Po dëshmitari nuk ka besim për informacionin që do japi, që do ketë reagim për atë informacion. Në qoftë se dëshmitari vjen, ja ku e ke rëzenin, i vinte informatori nga Vlora, jep të informacion Tiranë. Pse jep të në Tiranë? Se s'kish besim atje, jep të këtin Tiranë. Pra, gjithë problemi është që ne kemi prishur gjithë rrjetin e informatorëve sot, kemi prishur besueshmërinë. Ore, çështja është kur ke informatorë do të veprosh. Nëse si përfundim them që ish-ministri i Brendshëm duhet më kërku falje pas pafajësisë që morin Katania. Ja, ishte lista e ambasadës, presim. Kush e ka radhën thonë? 17 janar është afati i fundit i jetimeve. Atëre, ne do kalim spotët dyta publicitare në pjesën e tretë, një përmbledhje, asaj që ndodhur sot me buxhetin dhe kontestimi i Partisë Demokratike, ka qenë ngjarja po quaj e ditës, nuk ka pasur shumë. Ngjarjen e do rishihemi sërish nesër mbrëmje në orën 22. Natën e mirë dhe mirupafshim.